do të mbetemi të flasim për para, por tek kërkesa e parave, një gjë e tillë pritet të ndodhë edhe në Tiranë, sepse flasim për 6 miliardë euro. Veç se vjen Zelenski, vin edhe lider të institucioneve të Bashkimit Evropian dhe ato të vendeve të rajonit Ballkanit perëndimor. Kemi kërkuar para, por ato nuk janë falas, do duhet të paraqiten projekte, disa projekte janë propozuar. Por si do të marrim parat? Flasim me Emilio Çikën, pedagog njohës të marrëdhënieve ndërkombëtare, mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne. Kënaqësi veçan. Një summit imazhi së pari është pyetja që ne kemi ngritur edhe më herët, apo një summit edhe zhvillimi që do të mbahet në Tiranë, 2 ditë summiti për Ukrainën dhe më pas summiti BE Ballkan Perëndimor me titull Plani i rritjes. Imazhi dhe simbolika gjithmonë janë të dyja që bashkangjiten njëra tjetrës, edhe jo vetëm i bashkangjiten, por edhe shoqërojnë njëra tjetrën. Simbolika është shumë e rëndësishme, të paktën për summitin i cili flasim për ardhjën e presidentit Zelenski në radhë të parë, dhe është simbolike edhe për të gjithë rajonin, edhe për, le të themi, për mesazhet që vinë që do shkojnë dhe për gjithë rajonin. Pse, sepse është vizita e parë në rajonin ton, apo? Jo vetëm për, sigurisht që është vizita e parë, pas një turi, le të themi, 2 vjeçar, pas sulmit të Federatës Ruse në Ukrainë, presidenti Zelenski ka ndjekur një tur, le të themi, solidariteti, ose për të tërhequr solidariteti ndërkombëtar në të gjithë vendet e botës, ose në një pjesë të mirë të vendeve të botës. Qoftë me prezencën e tij fizike, qoftë në atë virtuale. Tashmë erdhi ora edhe e Ballkanit Perëndimor për të qenë prezent dhe për të kaluar mesazhe të cilat kanë të bëjnë me stabilitetin, kanë të bëjnë me sigurinë dhe kanë të bëjnë edhe sigurisht edhe me qëndrime të cilat vinë ose i bashkangjiten rolit të NATO-s dhe rolit të fuqive të mëdha dhe të botës, le të themi, perëndimore. Kështu që dhe se si Ballkani Perëndimor duhet të linjëzohet me pikërisht me atë që është bota perëndimore. Pra intereson edhe rajoni ju, edhe mbështetja pra në rrafshin gjeopolitik intereson. Sigurisht. Sigurisht edhe rajonit ton, dhe në akoma më shumë do thoshja që është edhe një mënyrë se si do shojmë ose si do jenë reagimet e Serbisë në lidhje me vizitën e tij në rajon dhe qëndrimet që do mbajë edhe Serbia në lidhje me vizitën e tij. Sa kohë do të jetë nesër në Tiranë, do të shohim se si do t'i lexojë dhe nëse do të ketë mesazhe apo jo. Me ajo që unë shumë me interes është në të gjithë këtë vizit, përveç takimeve simbolike, sigurisht edhe mesazheve të caktuara, doja të shihja edhe qëndrimet e presidentit serb në takimin e nesër. Dakord, përballë Kosovës apo përballë Zelenskit, marrëdhënies së tij me Rusinë? Kryesisht flasim në radhë të parë në qëndrimet me kundrejt presidentit Zelenski, në momentin që ai është i ftuar i kryesor dhe është figura kryesore e ditës së nesërme. Por ka dhe këtu një rrjedhimisht, ama e gjithë situata ose problemet e sigurisë që lidhen edhe me luftën në Ukrainë janë ose kanë një degëzim ose të paktën është përpjekur që të ketë një degëzim edhe me sigurinë në Ballkan. Shpeshherë është përmendur nga gojë të ndryshme, fuqi të ndryshme, nga qëndrime të ndryshme, se ajo që është, ai që është konflikti në Ukrainë mund të përcillet në një farë mënyre edhe në Ballkan. Kështu që takimi i ditës së djeshme, qëndrimet që do jenë në ditën takimi i ditës së nesërme dhe qëndrimet që do jenë në ditën e nesërme kanë një simbolik të veçantë edhe një do thoshja një rol të veçantë për të parë se si do jetë linjëzimi i të gjitha vendeve të Ballkanit Perëndimor kundrejt atyre që janë rreziqet të cilat vijnë nga ndikimet e forcave të treta në këtë rajon. Por unë jam kurioze të shoh në fakt qëndrimin e Vučićit sepse ka vendosur jo sankcione ndaj Rusis, pra pikërish. Duke ju shmangur, por nga ana tjetër ka dërguar armë në Ukrainë, kështu që mirënjohjen e Zelenskit besoj në këtë pikë do duhet ta ketë. Mund të them që Serbia nuk mundej që të shmangte në mënyrë të plotë atë që është le të themi mbështetja ose solidarizimi deri diku me Ukrainën, sepse do shmangte ose do dilte si plotësisht i delja e zezë
në qëndrimet e saj në momentin që përpiqet që të jetë një vend i cili ose është një vend i cili është kandidat me në Bashkimin Evropian, duhet pranuar që është në hapa shumë të mira në aspektin e përmbushjeve e të hapave teknik me Bashkimin Evropian dhe rrjedhimisht duhet të ketë deri diku edhe një njëzim të politikave të saj me Bashkimin Evropian. Për arsyeja ma tradicionale, historike, religioni, por edhe të real politikës, Serbia ka ndjekur edhe ato që është boshti me Moskën, i cili vjen për, si që thash, për arsye të ndryshme, por edhe për ato që janë qëllime elektorale të brëndshme të vetë politikës serbe.